Ndonëse edhe ky vit, përkohë me pandeminë globale, nxënësit e shkollave 9-vjeçare do të nënshtrohen provimeve të lirimit ndryshe nga një vit më parë, ku ato u hoqën nga kalendari i testimeve të detyruara në përfundim të cikleve shkollore. Ditën e premte, nxënësit e arsimit fillor të klasave të 5-ta do të realizojnë provimin e parë në ambientet e shkollave në masat anti-Covid. Ky testim do të jetë me pikë dhe ka si qëllim të shohë përgatitjen e nxënësve gjatë arsimit fillor. Përsa i përket datave të provimeve, nesër fillojmë provimin e parë, vlerësimi i arritjeve të nxënësve të arsimit fillor, në të cilën nxënësit do të masin njohuritë e tyre. Është një testim në thonjza, i cili është me pikë, nuk nota nuk vjet qoftë në dëftes apo diku tjetër, por është një provim i cili kërkon të shikoj se sa këta nxënës janë përgatitur gjatë arsimit fillor. Atëherë pavarësisht se jemi në një periudhë ku pandemia ka rënien e saj, përsëri do të zbatohen të gjitha rregullat anti-Covid, nxënësit do të zhvillojnë këto testime nëpër klasat e tyre, klasa nga 15 deri në 20 nxënës në një klasë në bazë të madhësisë së tyre, duke mbajtur distancën 1.2 metër larg njëri tjetrit. Drejtori i zyrës arsimore, Sotir Aq Mangëri, gjithashtu na bën me dije se provimi i parë i lirimit do të jetë në datën 16 qershor në lëndën e gjuhës shqipe. Atëherë si zakonisht, provimet e shkollës 9-vjeçare, të cilat nisin në 16 qershor është gjuha shqipe, matematika në 21 qershor dhe gjuha e huaj 25 qershor. Nuk është qëllim dhe nuk është rëndësishme kjo mesatare që thoni ju, sepse nxënësit do të marrin vlerësimet sipas lëndëve përkatëse, njëkohësisht dhe notat përfundimtare në provimet e tyre. Pra, nuk do të ketë një mesatare të tillë. Mësuesit tani në fakt përgatisin testet e tyre përfundimtare, por njëkohësisht nga ASKAPI do të jenë teste të gatshme në të cilat nxënësit do të tek nxënësit do të shikojmë edhe një herë arritjet e tyre dhe kjo do të bëhet me një qëllim të vetëm, për të parë nëse ka boshllëqe gjatë tyre kove ku mësimi ka qenë disi edhe i cunguar nëse kemi parasysh edhe ato mësimet online dhe në mënyrë që në shtator në 15 ditën e parë të fillimit të tyre të bëhet një ripërsëritje dhe të shikohet se ku ka më tepër mangësi gjatë këtij viti. Prandaj shërbejnë edhe këto testime të realizuara nga ASKAPI.